Premin e djeshme e kryeministri Rama zgjodhi sërish një media italiane për sqaruar opinionin se ardhja e migrantëve në Shëngjin dhe Gjadër nuk ka gjasa të paralelizohet me Guantanamon dhe se çdo gjë do të jetë në respektim të të drejtave të njerëzit. Por në politikën e brendshme mbetet të njëjta qasje ndaj opozitës, duke krijuar barriera të padukshme për të drejtat e tyre për të kundërshtuar qeverinë. Komisioni I Sigurisë Kombëtare ishte I fundit që kaloi online, duke I dhënë mundësinë majorancës të votojë qetë projekt ligjet. Por në kuvend gjenden votime që kërkojnë shumicë të cilësuar, deri kur do të mënjanojnë Partia Socialiste opozitën, e diskutojmë në vijim me deputetin Eduard Ndreca nga kjo forcë politike. Faleminderit që pranuat ftesën, zotin Ndreca. Faleminderit për ftesën. Kur do të bëni paqe, është pyetja që më lind natyrsh. Po tani ne s'kemi nisë në luftë, zbesoj se është ndorën tonë kjo. Unë mendoj që opozita duhet të thrasë mendjes dhe të rikthehet normalitetit në kuvend. Është e nevojshme që sidomos në këtë fazë kur diskutohet projekt buxheti I vitit 2024, opozita duhet të jetë aty për të ngritur ato halle e probleme që ato mund të kenë konstatuar gjithë deputetët në zonat e tyre dhe të shtrojnë kërkesat e tyre. Pra jemi në një moment kyç dhe besoj se braktisja e gjithë kësaj për një interes caktuar, për një hallë caktuar atje, nuk I bën nder opozitës. Mos harrojmë, është buxheti më I madh I këtyre viteve dhe një pjesë e mirë shkon në rritjen e pagave në sektor jetik të këtij vot. Ju thoni që opozita që kërkon po, mund vazhdoni. Besoj se kjo është një çështje që kërkon edhe vëmendjen e opozitës dhe besoj se opozita duhet të jetë në kuvend për ta diskutuar jo me karrigën këra. Kështu që e drejtë. Ju kërkoni që ata të kenë vëmendjen maksimale ndaj projekt buxhetit si më I madhi që thoni ju. Por gjithashtu edhe më e madhe është edhe shuma në euro që Banka e Shqipërisë ka vendosur të ketë në dispozitat e saj. Flasim për 6.3 miliard nga 7 miliard që është projekt buxheti për vitin e ardhshëm. A nuk është kjo ndoshta një lloj frike që lind për sa I takon ekonomisë? Jo, nuk besoj se ka lidhje me frikën. Tani nuk besoj se opozita I ka hyrë kësaj analize. Jo, këtë pyetje po ju a bëj unë, jo opozita. Por unë besoj se kjo s'ka lidhje fare. Buxheti është I hartuar në mënyrë të detajuar dhe të saktë. Patjetër, duke parashikuar gjithçka dhe unë mendoj që nuk ka asnjë vend për frikë. Thjesht ne duhet të jemi aty për ta votuar dhe për ta kaluar buxhetin sepse ky buxhet, e thash edhe një herë, është më I madhi dhe është një buxhet që rreth 400 milionë euro shkojnë për rritjen e pagave. Kështu që nuk kemi nevojë të panikosemi. Besoj se qeveria e ka hartuar në mënyrë të detajuar, duke parashikuar çdo lloj mundësi rreziku brenda dhe nuk kemi arsye për panik. Ju a them unë zërin kundër që vjen nga bizneset e eksporteve, të cilët thonë që ata kanë rënë me 20%, që nuk është pak, dhe arsye për këtë lidhet më njëherë me rënjen e vlerës së monedhës evropiane. Kjo dispozit që krijohet nga Banka e Shqipërisë garanton që euro nuk ka garanci për rritje. Tani, unë nuk jam një specialist I ekonomisë, më thëmë drejtën, kështu që nuk marrë përgjësin të flasë kështu në si specialist, në rolin e specialistit, po ditë them që në lidhje me hartimin e projekt buxhetit, është bërë një analizë më pashme e detajuar dhe buxheti vitë 2024 është i mirë mënduar, kështu që nuk besoj të ketë panik brenda. Pa tjetër që edhe luhatjet e her pas hershme që vinë, varen shumë edhe nga politikat ndërkombëtare dhe nga problemet ndërkombëtare që janë poshtohen ditë a ditës, kështu që nuk është gjithçka në dorën tonë. Dim që lufta në Ukrainë, kriza fundit në luftën e konfliktit mes Izraelit dhe Gazës, gjitha këto janë elementë që ndikojnë. Por besoj se ne
gjitha këto çështje nuk i zgjidhim duke luftuar me njëri tjetrin. Ne i zgjidhim duke qenë aty bashkë, duke diskutuar bashkërisht gjithë, majorancë dhe opozitë për mirën e qytetarëve shqiptar. Kështu që me të drejtë do e lëmë një anë ekonominë dhe rikthehemi tek opozita. Ju thoni duhet të thras mendjes. Unë ju them që kanë kërkuar 8 komisione hetimore, të cilat janë rrëzuar, gjë që është shkruar edhe në progres raportin e Bashkimit Evropian. Çfarë duhet të bëjë opozita? Shiko, personalisht nuk kam asgjë kundër komisioneve hetimore, thënë drejtën. Dhe besoj se nuk duhet mungoj kurajoja për të përballur me komisione. Gjithsesi, unë mendoj se shfaqja e këtyre kërkesave në këtë moment nga opozita nuk është çështje që lidhet me interesin e tyre për komisionet hetimore, sesa me dëshirën e tyre për ta shfokusuar vëmendjen nga një interes i një individi atje brenda Partisë Demokratike tek disa komisione hetimore. E para, e dyta, ne kemi dalë me një vetë kryetari i grupit Partisë Socialiste ka dalë me një dakordsi me zgjuvit që ne nuk jemi kundër komisioneve hetimore, por janë disa çështje që po hetohen në nga struktura posaçme dhe nuk kemi arsye që ne të krijojmë një lloj hetimi paralel, themun. Kështu që gjithnjë komisionet hetimore kanë ndihmuar strukturën e posaçme për më tepër prova. E kanë ndihmuar, por me që po shohim nuk ka nevojë për ta ndihmuar sepse drejtësia e re po bën punën ashtu si duhet. Kështu që besoj kjo i dhëmb edhe më tepër opozitës dhe nuk është halli te komisionet hetimore sesa pikërisht te kjo punë që u bën sot. Ju e quani interesin një personi dhe unë e di që referoheni çështjes së zotit Berisha, por kjo ngjarje me sa duket i ka bashkuar edhe më shumë opozitarët në kuvend. E kam fjalën këtu për grupimin Bardhi gjithashtu që i bashkohet rithemelimit. Shiko, unë besoj se e para kjo është një çështje e bënshme e tyre dhe në interesin e këtij vendi është që opozita të jetë bashkuar atjetër. Dhe unë nuk dua të hy në analizën e kalimit Bardhit nga Partia Demokratike Zyrtare te grupi i rithemelimit. Kam shumë respekt për pjesën më të madhe të deputetëve të opozitës, është drejt atyre të zgjedhin se ku shkojnë dhe ku stacionohen në momente të caktuara. Gjithsesi, ajo që mendoj unë është se askush nuk duhet të bjerë prej një loje të caktuar që në këtë moment që flasim shkon në interes të një individi. Nga kontaktet tuaja personale keni arritur të flisni me palën tjetër? Dhe a keni ndoshta një lloj garancie se si do shkojë kjo çështje? Edhe një herë pyetje, më fal. Nga kontaktet më thatë që keni respekt për një sër deputetësh të opozitës. Ju keni, besoj, si deputeti parlamentit, keni kontakte personale. Jo vetëm njohje, por edhe një farë shoqërie, miqësie. E keni ndarë këtë probleme ata? Pra, lëmë një anë mikrofonat e foltoreve dhe zbresim në bankat e parlamentit. Nuk më takon të ndaj biseda tila, por pa tjetër ne bisedojmë gjithë aty, se nemi përtej politike, si jemi njerëz, jemi miq, ndajmë jetën e përditshme së bashku, kështu që, por nuk më takon ti as ti ndaj këtu, do të thëmë, gjithçka që ne mund kemi diskutuar, gjithsesi ajo është tërsisht e drejtë atyre, unë pa tjetër në momentet saktuara, tentoj ndonjë miku të jap ndonjë këshill, por kjo është çështje krejt tjetër. Kështu që u mbetë atyre ta vendosin. E thash edhe një herë, gëzoj respekt madh për një pjesë të mirë deputetëve aty dhe nuk ndaj një qëndrim krejt kundër me aksionin e tyre, i cili nuk është një aksion i mirëfillt as i opozitar. Opozita së pari duhet ngrej një platformë e cila i kundërvihet një partije që është në pushtet, pra bëhet një alternativë për qytetarët e pastaj ajo mund të kalojë në aksionet që mendon se duhet kalojë. Unë mendoj se sot opozita nuk e ka kthyer dot veten në një alternativë, sepse pikë së pari se lën hallet e bënshme. Pastaj
kur opozita konfigurohet, letë kthehet pastaj në aksionet caktuara. Por gjithsesi edhe këto aksione ekstreme nuk besoj se I bëjnë der as opozitës, as parlamentarizmit. Mirë po, prapë, zotin Ndreca, për para keni disa ligje që kërkojnë 84 vota në parlament. Duhet domës doshmërish mbështetja e tyre, mbështetje që, si pas analistëve, edhe nëse bashkoni votat e bashës, nuk do mund të realizoni dot. Duhet pa tjetër të bëni një konsensus. E keni menduar këtë, është amnistia për para minimumi. Shiko, unë besoj se janë disa ligje që janë në interes qytetarëve dhe opozita nuk duhet ketë asë një arsye që të blokoj. Nësa jo shkon deri aty sa blokoj ligje që I shërbejnë interesit qytetarëve, atëherë kjo është zgjedhja më e gabuar që ato mund të bëjnë. E drejtë. Ndoshta pyetja e radhës nuk është se ju shkon për shtatë, se informacion nuk keni, ashtu sikur se edhe mediat vetë po e marrin informacionin nga mediat e huaja. Marveshja e fundit me Italinë, e cila kanë gjallur kundërshti jo vetëm nga organizatat jo fitimprurse dhe bamirëse, por deri në Bruxelles madje ka dyshime në lidhje me të, a është në të mirë të banorve të Shëngjinit? Shiko, pyetja është kështu, mirë banorve të Shëngjinit nuk duhet diskutohet në këtë prizëm, besoj. Ajo është një marrëveshje lidhur mes dy qeverive, por një lloj le të themi asistence që qeveria jonë është ka shprehur gatishmërinë të jap qeverisë italiane në këtë kohë të vështirë për Italinë në kushtet e një emigracioni të shtuar. Ne jemi një vend që e kemi kaluar këtë plag mbi supe dhe e dim jashtëzakonisht mirë se ç'është të emigrosh. Kështu që nuk duhet jemi kaq kategorik në raport me këtë marrëveshje. Am vjen mirë mua se është zgjedh Shëngjini dhe Lezhë padyshim që si qytetar nuk më vjen mirë. E vlers qytetarët kanë gjithë drejtën e tyre të reagojnë. Unë mendoj se reagimi qytetar vjen më së shumti për shkak të mungesës së një informacioni apo të një lloj domethënë vonje paraprakisht ndjenie të qytetarëve në lidhje me këtë marrëveshje. Jam shumë I bindur që nëse ato do të hyjnë në detajet leximit të kësaj marrëveshje, cilat ne I kemi, besoj se nuk do të ketë kurrësi këtë lloj reagimi kundër saj as në Lezhë. Zoti Ndreca, faleminderit për përgjigjet dhe kohën tuaj dhe ditën mbar në vim. Faleminderit shumë, ditën mbar edhe për ju.